Pasiqirja punëtore. Një herë e një kohë, në një qytet jetonte Mandi, një pasiqire, biskotat dhe tortat e së cilës ishin të famshme në të gjithë qytetin, sidomos tortat me lule shtrydhe dhe çokoladë. Mandi e hapte furën e saj shumë herët dhe shiste vetëm torta të mira të bëra me përbërës të freskët. Nëse në fund të ditës i mbeteshin tortat, ajo u ashpërndante falas fëmijëve dhe të nesërme mbënte të tjera. Pasiqeria e saj e vogël ishte gjithmonë plot me njerëz. A e di, Mandi, që pastat e tua janë shumë të shishme dhe të mira. Djali im për ditëlindje do vetëm pastat e tua. Shumë faleminderit. Për ditëlindjen e ti ke dy pasta dhuratë dhe gëzuar ditëlindjen. Ja kalofshi mirë. Oh, faleminderit, teta. Për ballë dyqanit të saj ishte dyqani e ëmbëlsirave të Barnit. Barni ishte dembel. A i shihte klientët që mbanin radh për tortat e Mandit dhe bëhej xheloz. Nëse biznesi i saj vazhdon të rritet kështu, askush nuk do të vijë te ëmbëltoria ime. Duhet të bëj diçka. Kështu që të dërishte sa më shumë klientë tek dyqani i tij, Barni thuri një plan. Dy pasta me çmimin e njerës, shesim dy pasta me çmimin e njerës. Disa klientë nga dyqani i Mandit shkuan tek Barni, por shpejt ata u kthyen përsëri tek Mandi. Dy pasta me çmimin e njerës. Barni, shija e pastave të tua nuk është aq e mirë sa e Mandit. Edhe pse ja ke ulur çmimin, pastat e tua nuk janë aq të freskëta. Më vjen keq. Një ditë në dyqanin e Mandit erdhi një fisnik. Ti je pasticeri e famshme, Mandi? Po, me se mund t'ju ndihmoj? Djali më hëngri pastat e tua tek ditëlindja një shoku. Dhe tani, a i dëshiron të njëjtat pasta edhe për ditëlindjen e ti. Ky është nderë për mua, zotëri. Përse nuk i provon pastat dhe të zgjedhësh vetë këdo? Oh, shumë mirë. Shumë të shishme. Do t'i marë pa tjetër në ditëlindjen e djalit tim. Oh, sa po kënaqem! Sa pasta të duhen dhe kur është ditëlindja? Festa është shtunën, pas 3 ditësh. A mund të çosh 100 pasta në shtëpinë time? Do të jenë gati të shtunën dhe do t'i kesh në shtëpi para orës 3. Mandi punoi shumë dhe përgatiti 100 pasta. Nga ana tjetër e rrugës, Barni dëgjoi për porosinë e madhe që kishte marrë Mandi dhe vendosi t'ja prishte. Nëse fisniku i oborrit të mbretit do të pëlqej pastat e saj, askush nuk do të vijë në ëmbëltoren time. Unë duhet t'ja prish porosinë e saj. Kështu natën, kur Mandi i kishte bërë pastat gati, më në fund, 100 pastat janë gati. Do t'i çoj tek shtëpia e fisnikut që nesër në mëngjes. Ti do t'i çosh vetëm nëse do t'i gjesh në mëngjes e dashur. Të nesërme në mëngjes, kur Mandi shkoi në dyqan, ajo u trondit kur pa që pastat i kishin ngrënë mint. O, Zot! Po si më ndodhi kjo? Çfarë të bëj tani? Ato duhet të dorëzohen pas 3 orësh. Mandi u shqetësua shumë. Në atë çast, erdhi Barni. Çfarë ka ndodhur, Mandi? Pse je kaq e shqetësuar? Ti? Ti nuk e hap kur dyqanin kaq shpejt. Çfarë po bën këtu? Sot kam një porosi për pasta tek shtëpia e fisnikut.
ti paske shkatruar pastat në dyqanin tim. Çdo gjë justifikohet në biznes. Mandi u zëmrua shumë. Ajo nuk donte ta linte Barnin të shpëtonte me kaq. Por çfarë mund të bënte? Papritur, asaj i erdhi një ide. Ajo shkoi shpejt te kuzhina e dyqanit dhe pas 3 orëve ja me çfarë doli. Shiko mami, një tort që duket si një kështjell. A nuk është e bukur? Edhe unë e dua. Wow, sa tort e bukur që ka kjo. Vete ke bërë këtë? Po. Kështu Mandi dërgoj tek shtëpia e fisnikut një tortë që nuk ishte parë asnjëherë. Oh, sa tortë e bukur! Faleminderit, ti doje pasta të vogla, por unë për ditëlindje të bëra diçka të veçantë. Më pëlqen shumë! Dhe tani Mandi ishte e famshme jo vetëm për pastat, por edhe për tortat që i bënte me aq fantazi. Porositu shtuan shumë. Në një situatë të vështirë, Mandi nuk e humbi qetësinë. Ajo me zgjuarësi dhe fantazi bëri një ndryshim i cili e bëri edhe më të njohur se më parë.